Rritja numrit të ankesave ndaj punojësve të policisë për sjellje apo për veprime arbitrare duket se ka detyruar Ministrinë e Brendshme që të rikthej kamrat e trupit. Pajisjet e regjistrimit pamor u vunë në funksion 6 vite më parë, por nuk zgjatën shumë, pasi shumica prej tyre u prishën duke i shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit prej 5.7 milion eurosh. Kreu i sindikatës së punojësve të policisë, Sadetin Fishta, tregon se prezenca e kamrave tek punojësit e policisë do të ulë abuzimet. Punojësi i policisë është në detyrë edhe kur deshet me një punështim të një qytetarit apo edhe në kërkesat e tija ndaj qytetarit, duke qenë të kamra, besoj që do ulin në mas konsiderushme, ulin agresivitetin e punojësit policisë edhe dyrën e komunikimit të sjelljes. Si pas Fishtës, të parë që duhet të pajisin me këto kamra, janë efektiv të rrugorës dhe shqiponjat, pasi për këto sektor ka më shumë denoncime. Nevojshme është për çdo punojës policie që ndeshet dhe kontakt me qytetarin. Pra, niveli zbatus po që i po që janë patruat dhe përgjithshme shqiponjat. Në vitin 2017, Prokuria Tiranës nisi hetimet për tenderin me vlerë 5.7 milion euro nga Ministria Brendshme, për blerën e kamerave të trupit për efektivat e policisë dhe makinat e tyre. Hetimi u regjistrua pas kallëzimit të kontrollit të lartë të shtetit për shkeljet të barazisë në tendera, aty ku institucioni listoi 10 emra të zyrtarëve të ministrisë, të cilët kanë qenë antarë të komisionit të vlerësimit të ofertave. Aktualisht, vetëm disa kamera janë në funksion, të cilët përdoren në mënyrë sporadike nga ana policisë rrugore.